Do flasim edhe për diçka që ka tërhequr vëmendjen e mediave, por edhe të fansave të Dua Lipës edhe Rita Orës, të cilat më sa duket në eventin e fundit në Met Gala, vajzat vendosën të mos flisnin dhe mos ja varnin fare njëra tjetrës. Kam fiksuar Big Brother 4 në goca do të marr. Ka një glitch midis atyre të dyjave që nuk kuptohet më saktë sepse nuk e kanë thënë asnjëherë të vërtetën siç duhet. Pati një periudhë ose thjesht janë me origjinë shqiptare, kupton edhe. E jo, kam përshtypjen që kanë ndikuar pak të ngërliku Ritës në fillim, se u bë ajo një herë e famshme. Dhe tani që është Dua, do Rita t'i afrohet, por... Kam pasur dhe gjithmonë kështu sfida dashurore, ëh, se kurisht ai rasti që fërc fërc të dia. Fërc fërc më luen në të njëtat porta. Domethënë ti e sheh si marrëdhënie e nder sa i përket partnerëve. Jo, se unë e shohë në përmjet muzikës. Besoj edhe ajo, sepse në mos gaboj Dua në një moment është lidhur me një ishtë të dashur të Orës. Ishte një ndër lajme. Pase kjo është, këto janë lajme publike. Pase se që ndodhë në se që bëhet subugje dhe botës e showbizit, personaje të famshëm si Ora dhe Dua, ne nuk e dim. Por di të them që unë jam fan si Duas. Unë të dyja i pëlqej më thënë drejtën, po Dua është pak më in për momentin. Dua është pak më drejtë se thoj. Po në fakt Dua duket se ka një karrierë që vetëm ulje nuk po sheh, u bë gjithë këto vite që është. Një pyetje kam, a duhet janë shoqë këto vetëm se janë nga Kosova të dyja, shqiptarët Kosovës? Jo, s'është e thënë, është normale. Ishte Rita Ora në fakt që kur është pyetur në një intervistë sikur i uli pak gjakrë dhe tha po, në një të ardhme mund të kemi një bashkëpunim. Pra do ishte shumë bukur, fansat e kërkojnë. Po, pati një moment. Por pastaj u zhduk ky momenti, nuk erdhi më. Do ishte shumë bukur, fansat e kanë kërkuar po ashtu një bashkëpunim mes dy gocave, po në fakt mes gocave shqiptare që janë famshme në botë, që bëhet fjalë për Bebe Rexhën. Rexha në botën e showbizit ndërkombëtar, Bibi Rexha. Bibi Rexha, yeah. Ava Max, Dua Lipa dhe Rita Ora. Por që po shaka hedhur këtë ide, hodhi Rita. Po fillim fansat, pastaj diskutuan dhe gocat mes tyre, hodhi ca hinte Bebe sikur do të ndodhte, por deri tani nuk ka ndodhur kurrë, kështu që me gjithë këtë tension që kanë këto goca, nuk besoj se do ndodhi. Por mund të jetë interesante gjithë ky tension, dihet në aspektin marketingut aty ku ka tension, mund të ketë ndonjë shpërthim, më pas pastaj shpërthim shitje është. Ka dhe media që shkruajnë. Vëmendje, po, kështu që ne nuk e dimë asnjëherë se si janë këto konspiracionet nga pas, kështu që edhe këto lajme në një moment të caktuar mund të kulmojnë me një bashkëpunim se jo edhe me dy. Do më thënë ti e tift të Dua, unë jam tift të Rita. Na hiqin të dyja i shala. Jore, ty që më ka unë? Që më ka unë ma ta? Ti si da? Të bëjnë që të Dua. Ti ruj burin atë bëj, ta. Ato, të bëj. Ato, se më keni shmëndur mbram. Ruaj burin. E këshu. Mirë, këthemi në 2002-shin, thotë Deni, me këtë këngën. Është Sonic. Ka qenë ndër të preferuarat e mia, vazhdon të jetë shumë e pëlqyer, është Sonic dhe Sky. Mirë se vjen në Top Albani Radio, Ronela Hajati. Ju kam shumë xhan dhe dukeni shumë bukur sot. Faleminderit. Ai e ka nga që ka ditëlindjen, po unë shumë umuri me party. Jamuri me party. Jamuri me party. Si je një herë, me shëndet, se kjo ka më shumë rëndësi ditët e sotme dhe pastaj vazhdojmë. Jemi gjallë akoma, kështu që dhe do jesh për shumë e shumë vite. Po, dhe 102 vjeç. Okej. Edhe do të bësh muzikë edhe deri 100 deri ca vjet. Deri 102 vjetë e fundit do të le pa. Do bësh pushimet verore. mirë, lodhur shumë, sa tani është kjo periudha që po bëhemi gati për sezonin e verës. Shumë xhirime jam gjatë gjithë kohës në studio për këngët, planet e klipeve. Vazhdon të jesh e fiksuar, domethënë, me gjithë planet e klipeve, me gjithë muzikën, me gjithë gjërat që je e fiksuar. Po, mund të sa vjen edhe ti që do shumë fiksimi kam për shtypin. Varet, ka këngë të cilat duan për kushtimin e vet që të kenë edhe një klip shoqërues më të bukur për ndonjë gjë që edhe unë kam rak. Ka këngë pastaj që nuk duan klipe marramëndse. A është komplikuar, po, a? Po.
sepse përçohet mesazhi më kollaj me vargje me tekst. Sidomos ato që kanë kështu fjalë me yll, domethënë. Jo, ato baladat kanë përshtypjen që janë këngët që mbase nuk duan klipe shumë të çmendura. Po mjafton një koltuk, ca ngjyra të lezetshme. Edhe flasin fjalët vet. Ata them atë që thash edhe para se të hynim në transmetim. Patjetër. Se Ronela do ti duhet të kuptosh një gjë domun. Unë kam frikë të flas tani se kolega ime nderuar më akuzon shpesh herë që unë flirtoj me po jo, me Ronelën. Po jo, nuk quhet me Ronelën se një fenë prej shumë vitesh më të vjetër si individ. Jemi shumë të konsumuar në marrëdhënien tonë, do të thosh. Po, domethënë ka, po. Kështu që thën këtë protokoll përpara. Unë po i thosha pak më parë, domethënë që ta dëgjojnë edhe televizikuesit, ta dëgjojnë televizikuesit po nesër. Nesër se dalim në YouTube, po sot dëgjuesit. Ronela ka marrë një çerë kështu, që ishte bërë fytyra kështu qumështore, domethënë se erdhi faja me lodhur, jam kështu thashu, po ndërkohë ishte çka ka marrë një buzëqeshje. Më pyeta çka ndodhi tash, po. Ke rënë dashuri të dy. Nuk kam rënë dashuri, jo. Kush është Chelsea? Thjesht janë vetvete apo çka do thojë? Jo, më për zotin, kështu e kam pasur fytyrën gjithmonë, mbase po më shefti son që ke ditë lindje, kush. Është puna ditë lindjes. Po faleminderit shumë, mua më kënaqet shumë egoja edhe dita kur më thon fjalë të bukura. Pra, domethënë nuk është nga dashuria gjithë ky glowing. Jo, këtu që ram tash. Okej. Jo, nuk është. E morë përgjigjen Arbor. Mase kështu thon gjithmonë këta VIP aty. Single one, single ti, single asnjëni. Ama Arbi ti e di shumë mirë që unë nuk kam gjë tani kohë. Mirë, no, flasim për artin atëherë. Flasim për muzikën. Flasim për jepi gaz. Pse zgjodhe të risillje në vëmendje të gjithëve një këngë e cila na ktheu edhe një herë në adoleshencë. Po. Po është kënga që fiks ka shoqëruar adoleshencën time, vitet e mia të, domethënë viti i fundit të 8 vjeçares edhe gjimnazi. Edhe atëherë nuk ishte si tani që dinin 200 këngë në vit. Atëherë një këngë që ishte bëj kështu si tip himni për një 5 vjet rresht, ajo shoqëronte shumë verëra, shumë histori. Ishte nderuar artisti, bënte një edhe filmin e mundur. Po, edhe kishte koncerte gjithandaj. Po, kënga Epi Gaz ka qenë shumë nice dhe Crazy Girl në atë periudhë ka qenë një nga vajzat më të veçanta, më kurajoze. Po çfarë bën me Crazy Girl në qira fjalë? Ajo jeton në Greqi. Do ta marrë me familjen e saj, në Mosgabofsha ka 3 fëmijë. Mhm. Edhe un kur fola me të ishte shumë e këndshme. Ta dha lejen, domethënë që të bëje këngë. Absolutisht nuk mund të bëja dot asgjë pa lejen e dikujt, aq më tepër që kënga është remake, nuk është asnjë sample. Domethënë që un thjesht e kam marrë, kam bler. Ajo është tamam, janë gjithë notat e këngës së saj. Un thjesht e kam thënë në një version Ronele, mbase pak jo të përshtatshëm, po më koherent me kohën apo me veprimet që bëjmë ne me gjithë gjestet apo o gjërat që ka rinia e viteve tani. Si është përqafuar dhe tani, sidomos nga këta trinë dhe sotëm, se ne që jemi të një kategorie tjetër, po, ne da bëjt qifës në këngë, po. Ka shumë... Këta të njomi dhe sotëm, si duket impaktin dhe? Në fakt, ka gogja njërës që nuk e dinin, nuk e kishin njohur së këngë. Menduan që ti po e bëje për herë të parë. Po, ka shumë të tjerë që thonë që versioni Crazy Girl-it është më i bukur dhe unë jam shumë dakord se gjëja e parë që bëhet ka absolutisht është ajo që thyen akullin. Pastaj ka edhe një arsye pse Ronela Erisolli do thotë që është vërtet e bukur. Unë e thua sepse vërtet më ka pëlqyer shumë se këngë, se ndryshe nuk mund ta kisha zgjedh. Edhe mendoj që është një këngë ritmike, verore, e thjesht që njerëzit që të nuk do ta vrasin shumë mendjen për probleme ato 3 minutë. Gjithë ideja është të kërcejmë. Kupton? Edhe në fakt kur mendon ditën sot më shakoma atë më aktuale, ëh, se sot duket sikur stresohemi çik më shumë nga që stresohesh më një kohë. Ashtu është. Kështu që jepini gaz. Stresi pandashëm, edhe gjëja më mirë është me i dhën gaz.
jetës, jo vetëm momentit, sepse ikën shumë shpejt. E pra tani e mora përgjigjen që doja që fillim, e kupton. Kur këtë këngën e kuptoi që filozofia e jetës është jepi gaz, pa, dhe u gjithkohë duhet të jemi shumë nga... optimist, shumë edhe pozitiv. Edhe kjo është ky është Chelsea që ne mendje nuk e vras. Dhe unë mendje nuk e vras. Tani kemi pak publicitet dhe menjëherë pas disa sekondave ne do dëgjojmë këtë këngën e cila do të na bëj të japim gaz vërtet edhe në studio. Me lëkurë të pastër. Patjetër. Me mendjen pa e vrarë. Publicitet.